për këto tema. Eksperti i sigurisë Arben Dashefci drejt për drejt në emisionin tonë. Tunë gjatë jeta, zoti Dashefci. Knaci, Trump zgjati emergjencën kombëtare për Ballkanin Perëndimor. Apo shën ndonjë lloj alarmi specifik Washingtoni për Kosovën dhe Ballkanin përgjithësi? Pas pare ky është një urdhër ekzekutiv për Ballkanin që është nënshkruar pari prej George W. Bush pas luftrave në Ballkan në vitin 2001 dhe pastaj është vazhduar dhe është zgjeruar nga ish-presidenti amerikan Joe Biden dhe në vitin 2025-2026 është nënshkruar prapë për të vazhduar nga establishmenti Trump. Kjo është një sinjal, domethënë, për gjithë Ballkanin Perëndimor se fokusi i Ballkanit Perëndimor është siguri kombëtare e Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke pas parasysh që ne kemi një Rusi Putinit në Evropë, kemi edhe një Kinë që ndërhyn me mjete destruktive posaçërisht Rusia në Evropë, dhe pastaj me Serbinë Ballkan me Dodikun, krijimin e botës serbe, tentimin e krijimit botës serbe me Vullin, Dodik dhe të tjerët, dhe nuk besoj që qytetari nuk e ka harruar edhe vizitën e ish-drejtorit të CIA Burns në Bosnjë në vitin 2024, kur ja bëri qartë Dodik se nuk ka Bosnjë, nuk ka, domethënë, ndarje të Bosnës, nuk ka botë serbe, sepse dihet që kur të viziton ty një drejtor i CIA, nuk ka diplomaci dhe politikë se ai duke pas parasysh që çështjet janë direkte, qarta dhe të shpejta, dhe pastaj e dini edhe pensionimin e Dodik përjetshëm dhe largimin e atij pakeqi, domethënë Vullin, me çështje destruktive edhe në Bosnjë, por edhe në Republikën e Kosovës. Dhe për sa është kjo situatë e ngrirë mes Serbisë dhe Bosnjës atje, në rastin tonë me çështje destruktive edhe në Republikën e Kosovës, unë mendoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë ta shohin Ballkanin Perëndimor si shqetësim, domethënë, për stabilitetin, posaçërisht edhe një herë po e përsëris në Kosovë dhe Bosnjë Hercegovinë, që ende po shihen si vende të tenueshme, sepse ende kem situata të ngrira dhe ende nuk kem ndonjë dialog ose nuk kem ndonjë qeveri liberale atje që me kem bisedojnë, dhe për këtë kujdesen Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk lejojnë diçka të ngrirë, por dojnë që t'i përfundojnë atë çka e kanë filluar, se të Iran përfundoi, tash do të jetë fokusi domethënë edhe në Ukrainë, por do të jetë fokusi edhe në Republikën e Kosovës në aspektin e sigurisë, mendoj. Okej, po tash a mund ta krahasojmë pak këtë vendim të presidentit Trump për të vazhduar, sikur e konsideron Amerika emergjencën në Ballkan. Si mund ta krahasoj me paralajmërimet për zvoglim gradual të KFOR-it në Kosovë? Republika e Kosovës dhe instancat e saj sigurisht po tregojnë seriozitet të madh dhe janë pjekur në aspektin e sigurisë, sepse nuk janë më importuese të sigurisë, por janë edhe eksportuese në vazhdimsi të saj në shumë e shumë misione, si Sheketa, Shkambullin, edhe misionin paqëruajtës në Gaza, ke një stabilitet të qëndrueshëm në aspektin e sigurisë të brendshme, dhe kur je ti reagues i parë, dhe kur je shtet i pavarur sovran me institucionet konsoliduara, andaj ti duhet marrësh edhe përgjegjësitë tua dhe kjo nuk paraqet shqetësim në aspektin e sigurisë, sepse po të ishte shqetësim, atë do të reagonte ndryshe edhe sekretari Rute, por nuk reagoi, ashtu ai tha që ka stabilitet në siguri, institucionet e siguri janë bashkëveprim dhe koordinim me instancat e reaguesit 2 dhe 3, dhe po e përsëris, ti duhet marrësh përgjegjësi në aspektin e sigurisë, se ti je shkolluar nga partnerët strategjik dhe jo si ndonjë shqetësim. Pe 4300-ve, nëse zbritet në 3500, kjo në aspektin e sigurisë nuk do të thotë bash asgjë hiç fare, sepse nuk do të cënohet diçka siguria kur NATO është prapë Republikën e Kosovës, misioni i Irlandës, Gjermanisë, Zvicrës, shumë të tjerave, vetë e kanë zgjatur domethënë në misionin e tyre, Mbretërisë Bashkuar që nuk duhet të haruar asesin falni, dhe kjo vetëm se është pozitivitet për Republikën e Kosovës,
pjekuria është e pashmangshme në aspektin e sigurisë dhe mbrojtjes, sa që ti po e ke besimin të marrësh pjesë edhe në misione, gjithandej ku përkërkohet pe partnerëve strategjik, dhe kjo nuk qenon diçka, ose nuk ka diçka që ka vlen të tekstohet në aspektin e sigurisë të mbrojtjes. Ky shkurtim i pjesëtarëve të korit të shkurtuar edhe më herët, pastaj kur na është theluar siguria është ngritur dhe tash ka stabilitet dhe shpresoj që stabiliteti do të vazhdojë, sepse nuk do të lejohet, mendoj unë më, që të theluohet siguria në Republikën e Kosovës, ashtu siç është theluar vitin 2023 dhe në vitin 2024, që kanë qenë sulmet më të rënda pas pavarësisë Republikës Kosovës. Po mirë, a ka mesazhe në këtë zgjatje të vendimit të amerikanëve për emergjencën në Ballkan? A ka mesazhe direkte për Kosovën që duhet të di si të lexoj politika e vendit tonë? Padyshim, pyetje shumë e drejtë. Këtu ka mesazhe të mëdha në aspektin e sigurisë. Këtu ka mesazhe për të gjithë rajonin e Ballkanit në përgjithësi, duke mos e përjashtuar as shtetin anë Shqipërinë, por as vendet që na rrethojnë këtu në Republikën e Kosovës, sepse të gjithë ato grupe që tentojnë të mos jenë në interesat kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që cenojnë sigurinë me korupcion, me krim të organizuar, me grupe të ndryshme dhe me tentativa të ndryshme, që nuk janë në përputhje ose në harmoni me sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, definitivisht që sankcionet edhe mund të shtohen për persona të ndryshëm, për individ të ndryshëm, apo për grupe të caktuara të ndryshme. Andaj Republika e Kosovës mendoj unë që duhet të jetë në harmoni dhe në partneritet plot me partnerin strategjik, siç është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kjo nuk duhet vihet në pikpyetje në asnjë moment vetëm as tash, por as në ardhmëri. Okej, çfarë konkretisht? Për të ditur se si rreshtohemi, a vlen të shtrohet një pyetje se duhet të dimë se si rreshtohemi, a duhet të dimë se si rreshtohemi, apo është e tejkaluar sepse jemi rreshtuar? Pari, Republika e Kosovës duhet të ketë një stabilitet qeverisës, politik, të mos përzihen nga ana politike. Por ti duhet të kesh një qeveri të konsoliduar stabile, një parlament kur ti mund të merresh vendime, të votosh vendime dhe të votosh për ato ndihma që po të presin. Po mirë, ne kemi 2 vjet, zoti Dashevci, që i dim se si i kemi pasur në këto aspekte. Po, dhe kjo është domethënë në përkeqardhje të drejtën me ta treguar, sepse kur të kesh ti stabilitetin qeverisës dhe harton politika apat shkurta, apat mesme dhe apat gjata, atëherë do ta nxjesh hapin edhe në atë aspektin e sigurisë. Sepse tash jeton në një kohë ku nëse nuk e nxjerr hapin e sigurisë, ti vetëm se do të stagnosh dhe do të mbetesh prapa. Të establishmenti politik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose presidenta Trump vepron shumë shpejt. Ashtu siç ka vepruar në Venezuelë, ashtu siç vepron në Iran, ashtu siç do të veproj, unë mendoj në harmoni edhe në Ukrainë, por ashtu do të veproj edhe në Ballkanin Perëndimor. Atëherë ti duhet të jesh i gatshëm për që të vish ballë, domethënë proceseve që po të presin ende përpara dhe jo më të stagnosh. Këto janë kritika gjithë bashkësisë ndërkombëtare që ta kesh ti një qeveri stabile dhe këtu nuk ka asnjë alternativë vetme. Të stagnosh tash 2 vite është e papranueshme, sepse po flasim këtu për parti politike shqiptare. Dhe kur është në pyetje siguria kombëtare e Republikës Kosovës, po saçërisht në këto vorbullat pas sigurisë me 5 vite, 8 muaj luftë në Ukrainë, me çështjen tepër destruktive të Rusisë me luftën e egër hibride që nga Estonia dhe deri poshtë në Maqedoni, atëherë ti duhesh të jesh i përgatitur edhe në aspektin e politik dhe diplomatik, se politika i harton ato politikat apat shkurta, apat mesme dhe apat gjata, kurse diplomacia punon prapa perdeve. Dhe na vynë në institucionet, edhe pse institucionet të sigurisë janë gjithat pavarur në aspektin operativ dhe në teren, ato punojnë punën e tyre 24 orë, nuk ndalen kur, por që të hartojnë në politikat shnosha, në përputhje me partnerin strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe Bashkimin Evropian, këto nuk ka alternativë, vetëm sepse ne nuk e kemi asnjë luftë, mos jemi në harmoni, në koordinim, bashkëveprim dhe bashkëpunim me partnerët strategjik. Tani, ju po
thuani se çka duhet, por ja, edhe zoti Haradinaj ka folur së fundmi dhe ka treguar po kështu se çka do duhej në Kosovë. Thotë se Kosova do të ishte armatosur shumë më tepër po të kishte raporte të mira me Shtetet e Bashkuara. Çka është kjo që ka thënë zoti Haradinaj? Konstatim se si kemi raportet e mira, apo një vlerësim dhe kritik për politikën në Kosovë? Po kjo është veprimtaria domethënë politike një partive politike që nuk i komentoj shumë në aspektin politik, por sa më stabil ta kesh ti qeverinë, sa më stabil kesh ndonjë koalicion që të vazhdosh atë turnin tënd 4 vjeçar me programin tënd ose me programin e tyre bashkarisht, normalisht që ai proaktiviteti gjithmonë është i mirë se ardhur, duke pas parasysh që nuk po të mjafton ty në vitin 2026, ti je vetëm proaktiv në aspektin e sigurisë dhe mbrojtjes. Sa më proaktiv ti je ti, aq më i sigurt do të jesh. Duke pas parasysh edhe presidenca Trump po kushtohet në atë aspektin ekonomik, dihet se siguria ekonomike i përket sigurisë kombëtare. Andaj proaktiviteti dhe stabiliteti i qëndrueshëm politik i avanton ato politikat e sigurisë gjithmonë që lidhen me politikë, sepse janë thjesht politika e sigurisë. Po mirë, nëse, sikur thot zoti Haradinaj, nëse do të kishim raporte më të mira me SBA-n, do të ishim armatosur shumë më tepër. A do të ishim armatosur shumë më tepër nëse do të kishim marrëdhënie më të mira me SBA-n? Nderuar Lorik, shembull konkret, Forca e Sigurisë Kosovës është në kapacitetet e saj operative në fazën e parafundit. Në vitin 2027, në fund vitin 2027 që kam përmendur shumë herë dhe po qëndroj shumë fort në atë mendim, sepse u shpresoj që do të arrihet ajo, duke pas parasysh se çfarë të arritura kanë arritur deri më sot. Në vitin 2028, në fillim vit 2028 do t'i arrish ato kapacitetet e plota operacionale në veprim që një ushtri i mirëfill, sepse ti tash vetë se po merren pjesë në misione humanitare ndryshme në aspektin e sigurisë. Viti 2026 ose viti 2027 do të jetë ai viti i furnizimeve me kontrata që i ke paraprake. Kontratat nënshkruhen një vit më përpara, 2 vit më përpara dhe tek pastaj arrihet ai qëllimi praktik. Unë mendoj që aspekti i sigurisë dhe i mbrojtjes po shkon me hapa të sigurt dhe të drejtë, sepse kontratat janë nënshkruar qysh më përpara dhe tash pritet edhe finalizimi i tyre që të mbrin ato që duhet të mbrin për kapacitetet operacionale të ushtrisë tonë tashme. Dhe këto janë të ndara, por gjithmonë pajtohem me atë që ne duhet të jem proaktiv, çdo proaktivitet në aspektin politik e stabilizon sigurinë e brendshme dhe sigurinë kombëtare të Republikës Kosovës. Dhe kush i arrin këto sa më shpejt, aty vetëm le të jetuet urime dhe vazhdo tutje, sepse sa më stabil me politika jeti, aq më të qetësuar janë qytetarët e Republikës Kosovës, pa marrë parasysh në gjyrën, rrotën dhe etninë këtë aspekt. Po mirë, nëse do të kishim punë më mirë me Amerikën, a do të kishim më tepër armatim? Shkurt, po jo? Unë mendoj që në atë aspektin praktik, sigurisë, operacional, nuk mbajnë mend ndonjë institucion i sigurisë që i ka pas punë keq me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. S'po thot keq, po thot më mirë. Po, në aspektin politik kjo është pyetje domethënë krejt tjetër, sepse mund të ketë zbritje, ngritje, por kjo nëse kishim qenë proaktiv, unë shpresoj që ne do të kishim edhe procese shumë më të përshpejtuara se që kemi tash. Por në atë aspektin praktik, institucionet tona të sigurisë nuk e kam pas asnjë mos pajtim vetëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me sta mbajnë mend unë, në atë aspektin profesional po mundohem ta them. Shumë e qartë. Mirë, nëse Trump e zgjat emergjencën në Ballkan, dhe në anën tjetër kemi projektet për gazin amerikan, që intensifikohet edhe kërkesa për to. Ju përmendët pak më parë aspektet ekonomike dhe të energjisë që ndërlidhen me sigurinë kombëtare. Si duhet të reagoj Kosova
në një moment të tillë kur amerikanët na kërkojnë që të përfshihemi edhe ne, sikur pjesa tjetër e Ballkanit, në projektin e gazit amerikan, në këtë periudhë që zgjatet emergjenca amerikane për Ballkanin. Po, dhe kjo është tepër e thjeshtë në aspektin logjik, nuk do shumë logjik dhe nuk do shumë koment, domethënë këtë aspekt. Siguria ekonomike është pjesë e sigurisë kombëtare. Dhe kur është pjesë e sigurisë kombëtare, dhe kur ta kesh ti stabilitetin ekonomik, kur dihet fare qartë që Shtetet e Bashkuara janë të fokusuara shumë për stabilitetin ekonomik, sepse kur e ke mirëqenien sociale me ekonomi, automatikisht e ke secilin e sigurisë kombëtare në atë vend ku jeton ti. Tu nuk përfshihet domethënë vetëm Republika e Kosovës, tu po përfshihet ka i gjithë Ballkani perëndimor. Me një stabilitet ekonomik arrihet stabiliteti i sigurisë kombëtare, sepse siguria ekonomike është pjesë e pandashme e sigurisë kombëtare. Andaj ne duhet jemi mund këtë linjë me këtë stabilitet ekonomik që na e pron, domethënë partneri strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa marrë parasysh çka na ofron ai, sepse na ofron vetëm për të mirën dhe mirëqenien tonë, hapen vende të lira të punës, zbutet domethënë papunësia, qetësohet thjesht siguria, sepse kur ke vend të punës dhe ke stabilitet financiar dhe ekonomik, nuk të bien mend që të cënosh diçka sigurinë. Ti si shtet, për shembull, ato që kanë qasje destruktive për gjithë Ballkanin perëndimor dhe zbutet automatikisht sepse edhe veprimet e Shtetit Bashkuara të Amerikës për zgjatjen e kësaj marrëveshje janë shumë të ashpra, janë shumë të qarta në veprim. Veprimet e presidentit Trump janë shumë shpejta dhe direkte. Nuk ka të ai diçka indirekte, po të shkon automatikisht direkt. Dhe kush i cënon këtu që janë që kanë marrëveshje një vjeçare, ai do të ballafaqohet me sanksione si individ, si grup ose si tjerë diçka të organizuara. Andaj edhe në aspektin ekonomik, si pjesë e sigurisë kombëtare, duhet jemi mundë në një linjë dhe këtu tjetër sens nuk ka poste vetëm në një linjë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për stabilitetin tonë si shtet dhe për stabilitetin e Ballkanit në përgjithësi. Ju falenderoj shumë për kohën që ju ndatë për ne në këtë emision të Drejt për Drejt. Falenderoj shumë, zoti Dashevci. Falenderoj ty, Lorik, dhe punë në barë dëshiroj. Knatësi.